Miqtë e Euronews, ju përshëndes, mirë se vini, më herët është përuruar në Kuçovë dhe baza aerore e NATO-s, ku nuk kanë munguar të ftuar nga më të rëndësishmit në fakt, nga institucionet më të rëndësishme shqiptare dhe jo vetëm, u kanë bajtur fjalën presidenti i Republikës Bajram Bega apo edhe kryeministri Edi Rama në një ceremoni që zgjati jo pak dhe që sigurisht u dhan edhe përurimet e një eventi duke ndjekur protokollin e zakonshëm nga të gjitha detajet. Në fakt ju keni pasur mundësinë që të gjithë eventin ta ndiqni live në ekranin e Euronews, megjithatë, ne do të përpiqemi të bëjmë një përmbledhje me kolegun Andrea Dang, i cili ka ndjekur të gjithë eventin edhe gjithçka ka ndodhur atje. Andrea, të përshëndes, të lutem na bëj një përshkrim se çfarë ndodhi sot. Si do ju përshëndes, në fakt tu përfundoi inaugurimi i bazës aerore të Kuçovës, ku qyteti i Kuçovës dëgjoi pas shumë viteve zhurmën e avionëve të munguar, pra avionëve luftarak. Pati disa fjalime goxha interesante nga përfaqësues të NATO-s, nga trupa diplomatike, kryeministri i vendit, presidenti, të cilët e përshkruan këtë bazë si mjaft e rëndësishme për sigurinë jo vetëm të Shqipërisë, por edhe të gjithë rajonit. Në fakt, baza aerore e Kuçovës është një zonë mjaft e rëndësishme sepse ka një historik të tillë pasi në vitet 50 filloi të ndërtohet dhe më tej gjatë gjithë kohës ishte një bazë mjaft e rëndësishme për stërvitjen e trupës ushtarake. Dhe sot që flasim, ne kemi një mundësinë që të gjithë pjesën e pjesës aerore të stërvitet në Shqipëri. Pra do t'i shërbej jo vetëm NATO-s, po edhe forcave aerore të Shqipërisë. Për më shumë, unë kam kolonelin për të na folur lidhur me këtë çështje. Zoti Luan Sadiku, përshëndetje, jemi live në Euronews Albania. Çfarë do më thënje ka kjo bazë, zot? Baza aerore Kuçovës është projektuar, është ndërtuar dhe certifikuar si bazë aerore taktike e NATO-s. Është një bazë në varësi të forcës aerore, të komandës së forcës aerore, në varësi të forcat armatuese të Republikës së Qipris. Kjo bazë do të ofrojë maksimumin e mundshëm për operim të njëjeshëm të 6 avionëve reaktiv dhe të 2 avionëve të transportit me kapacitetet logjistike, infrastrukturore, mbështetje të plotë të këtyre avionëve. Pak më herët unë po shikoja 3 dronët bajraktar të cilët janë vendosur në bazën e Kuçovës. Cilët jetë funksionit tyre? Pash që kishte edhe personel turk të cilët ishin duke u marrë me pjesët e tyre, pra duke i montuar, ne si forcet armatosura, kemi kapacitete për t'i drejtuar ato? Absolutisht që po. Personeli forcës aerore po ndjek një trajnim intensiv për përdorimin me efikasitet të dronëve të B2 bajraktar. Faza e testimit dhe marrjes në dorëzim duhet të bëhet patjetër në praninë e personelit të kompanisë që i ka prodhuar ata mjete. Vetëm nëse forcat armatosura shqiptare, forca aerore i certifikon, i vlerëson se këta mjete aerore janë sipas specifikimeve teknike të kërkuara nga palejon, do të bëhet nënshkrimi i certifikatës së marrjes në dorëzim. Do të thonë, operimi i sotëm që keni parë nga personeli turk është në funksion të certifikimit të tyre. Dronët janë pronësi e forcës aerore, do të operohen në mënyrë të pambarur nga forca aerore, nga personeli i forcës aerore, i cili momentalisht është emëruar në bazën aerore Kuçovë, por deri në momentin që do të bindemi dronët janë sipas specifikimeve teknike të kërkuara, është edhe ofruar asistenca teknike e kompanisë bajraktar. Faleminderit. Andrea, të lutem, kam një pyetje. Vetëm një pyetje, nëse mundesh. Meqense e kemi zotrin Kuli, të lutem, pyete pak. 3 dronë ushtarakisht për një vend siç është Shqipëria konsiderohen në gjuhën ushtarake shumë apo pak dhe a do të tentoj Shqipëria të shtojë numrin e tyre në vim? Okej, kolegja Gjoni pyet nga studio nëse është i mjaftueshëm numri i dronëve bajraktar që kemi aktualisht dhe a do të porosisim dronë të tjerë. Unë e di që lista është mjaft e gjatë në kompaninë bajraktar në Turqi dhe sigurisht që porosit janë të shumta dhe kompania nuk mund të prodhojë më shumë se numrin që thak. Porosia e një mjeti ajror, porosia e një armatimi në forcat armatosura bëhet në bazë të vlerësimit të riskut, të nevojës për kapacitet operacional dhe të mënyrës angazhimit. Momentalisht, unë ju siguroj që dronët që kemi marrë janë
absolutisht të aftë të kryen jo vetëm detyrat ushtarake, por edhe detyra në mbështetje të popullsisë civile, vëzhgimin nga ajri, në mbështetje të agjencive të tjera të zbatimit të ligjit, duke përveç kësaj, duke vlerësuar zhvillimet e tanishme dhe të pritshme në gjeopolitik, do të vlerësohet për një periudhë të mëvonshme nevoja për pajisje me dronë të tjera apo jo. Në fakt pyetja e kolegës Gjoni konsistonte në faktin nëse janë të mjaftueshme apo jo për një vend si Shqipëria të 3 drone. Pra, a është e nevojshme që të kemi akoma dhe më shumë kapacitete ushtarake, duke qenë se ne nuk kemi asnjë avion luftarak apo sot kemi vetëm 2 helikopterë? Neve aktualisht kemi avion luftarak në një numër të pakufizuar. Vetë e pa që avionet luftarak mund të vinë nga Italia, nga Amerika, nga vendet e NATO-s. Shqipëria është një vend... Në pronsin ton. Shqipëria është një vend antar i NATO-s dhe kapacitetet operacionale të NATO-s janë edhe kapacitetet operacionale tonat. Nuk është e thënë që çdo vend duhet të ketë patjetër kapacitete operacionale maksimale. Neve NATO-s i ofrojmë kapacitete të tjera, të cilat shtetet të tjera, Franca, Gjermania apo Amerika, nuk i kanë zhvilluar sepse nuk i kanë parë të arsyeshme, të nevojshme për vendin e tyre. Shqipëria ka kapacitete të mjaftueshme. Neve nuk jemi në NATO vetëm me karrike, ne jemi me të vërtet një prezencë prestigjioze e forcat armatosura në NATO. Në këtë këndvështrim, numri 3, 4 apo 5 i dronëve nuk përbën ndonjë ndryshim shumë të madh. Okej, okay, edhe një pyetje të fundit kam, të lutem, nëse mundesh. Okej, okay, vetëm një të fundit, të lutem. A mundet zoti komandantit na shpjegoj pak çfarë ndodh në një ditë normale? Pra çfarë do të ndodhi, si do të jetë puna, si do të funksionojë baza ajrore atje? Ju lutem, mund na përshkroni se si do të funksionojë baza ajrore dhe si do jetë një ditë pune këtu në bazën e Kuçovës? Baza aerore e Kuçovës në si kapacitet të tyren fillimisht ka dronët bajraktar. Dita e punës për dronët bajraktar do filloj me briefingun e mëngjesit për pilotët, për personelin mirëmbajtjes. Do kryet profilaktika e mjeteve aerore, kontrolli, rimbushja, furnizimi, vlerësimi, do të kryen fluturime stërvitore të planifikuara, dhe në rast nevoje do të ketë edhe angazhime operacionale. Në fakt, distanca e një droni bajraktar është 150 km dhe sigurisht që ai do të dojë për të komanduar nga një operator, nga një komandant dhe nga një pilot. A e kemi ne ato? Absolutisht që po. Janë të montuar, janë operacional. Pilot, droni bajraktar që fluturoi sot është i komanduar nga një stacion i montuar në bazën ajrore të Kuçovës. Distanca, vetëm për t'ju korrektuar, distanca operacionale e dronit bajraktar mund të shkojë deri në 4000 km. Mund të rrinë në ajër 27 orë. Ka kapacitete fantastike, kapacitete të shkëlqyera. Për fatin tonë të mirë, droni bajraktar është i sprovuar si një armë e fuqishme që e zëvendëson në mënyrë fantastike avionin reaktiv. 4000 km, jo 150 km? Rrezja e dronëve shkon deri në 4000 km. Kështu që të jeni të bindur, janë kapacitete fantastike në inventarin e forcës aerore shqiptare. Faleminderit zotë Sadiku. Andrea Sidorela. Do doja në fakt e falenderojm edhe komandantin. Jo, do doja vetëm të pyesja nëse mundesh të na bësh një përshkrim përveç po, mësuaj. Jo, unë do doja të ndalesha fillimisht në një kënd tjetër, pasi është një grup ish pilotës të vjetër, të cilët sot kanë qënë të pranishëm gjatë gjithë kohës këtu, dhe me sytë për lodur kanë ndjekur gjithë ceremonin. Unë do doja që ti pyesja dhe... Po, pa tjetër, pa tjetër. ...për të reguar edhe ata për jetimet e tyre. Pa tjetër, mendimin e operatorit Kudet Plaku, unë po përpiqem që të shkoj të këta. Përshëndetje. Përshëndetje. Unë ju pashë ju ishit të gjithë shumë të emocionuar dhe do doja shumë që t'ju pyesja për në i rëfyër për Euronews Albania të gjithë emocionet tuaja në këtë ditë. Pa tjetër, shka si shpjegohet ndryshe, jemi shumë të emocionuar, sepse kemi punuar një jetë tërë në aviacion nga 20 vjetë, unë kam punuar në bazë në riparimit kapital të avionave, të gjithë parku të Shqipërisë, i kam kaluar për dorë me gjithë punëtorët që e kanë qenë specialista të veçantë, se të punosh teknik në aviacionit është një mrekulli, ku duhet koreksi, mençuri,
në çdo drejtim. Sa ka ndryshuar baza e Kuçovës që nga koha që ju keni punuar këtu? Aktualisht baza e riparimit nuk funksionon. Nuk funksionon më, që kur dolën edhe jashtë armatimit avionat, edhe baza nuk funksionon më. Po ajo bazë ka bërë të riparimin e armës së aviacionit dhe është një nga më të mirat në Evropë. Në fakt, një ish pilot i cili gjithashtu ka emocione për të rrëfyer, sot na ka emocionuar vërtet pak më përpara duke na treguar kujtimet e tij nga ajo kohë. I nderuar, çfarë do të thënë ka kjo ditë sot për juve, sepse ju shoh shumë të emocionuar? Po, patjetër që është emocion një zakonisht i madh, është të them, unë kam disa vite që kam mikur tash që këtu se banoj në Tiranë, po është një emocion i jashtëzakonshëm të rrish këtu në këtë aerodrom, 32 vjet të shërbesh. Është gjë e madhe, është gjë jashtëzakonisht interesante. Po tash emocionet bëjnë të tyren, nuk e di. Do doni të ishit edhe sot juve pilot në ato avionë që vëdhuruan pak më parë? Po, pa tjetër, në qëpëse, po sot mua së tashi, mosha për të sajnë edhe, s'ka mundë si tani, është. Zëtëri, juve, qëfar kujtime është më të nasilin nga jo ko? Unë në këtë aerodrom jam një për ertë parë me mikë 15 në bashkë me këta dy shokët e tjerë, këtë këtë grupë. Edhe jam darë me këtë aerodrom shumë vonë, në 2000 në jo, në imi... 50 vjeç me i fjalë dola në pension, ditë fluturimin atë, ka arë doktori për e të parë, kur hapa kabinën, tha, e këzofsh në të lindjen. Në të shumë nuk e di, se maj mëndë se kisha arë me shërbim këtu, shërbeja. Pasaj këtu kam shumë a shumë e riparimin e aeroplanëve, MiG-ët 21, që janë riparuar në Shqipëri pa teknologji. Teknologjinë e krijuan. Ju si ish pilot të vjetër, keni ndonjë këshillë, ndonjë porosi për ta të rinjtë apo jo? Ne nuk njemi me këta se e filluan nga helikopteri, ne kemi fluturuar të gjithë, kemi fluturuar me MiG-ët 15, 17, 19, 21. Edhe tani për neve janë të njohur, i njohim e të dhe në të ty. Por asë jenë umër një, për të rritë është kjo në rratë pari dhe ti drejtojme i qeverisë tonë të dashur, të hapi shkollë në aviacionit, sepse ajo ka qenë fidanishtja e në gjithë aviacionit shqiptarë. Dhe kanë djerë pilot, jashtë zakonisht mirë, që kanë të reguar vetën e tyre në gjitha situatët aerore, qoftë, pa mërësi se nuk ishte luft, por ne ishin përgatitur për luftë. Të tjerat i dinë të shokët. Unë do të thesha vetëm një gjë, që organet e qeverisë, sidomos sektori i Ministrisë së Mbrojtjes, duhet që të bëjnë çik propagandë më të madhe për të njohur me aviacionin. Pavarësisht se neve e kemi lënë edhe iku ajo pjesë e atyre pilotëve të vjetër. Sigurisht ndoshta edhe për një takime që mund të bëjnë me ne, por ata mund të takojnë ja. Një regjiment që është ai helikopterëve, po të vesh që studentët atje, ata do të shikojnë më mirë. Edhe faktikisht u pregatit të njash veta në basë të kësaj. Tani ka filluar si kur të futet pak në për gjimnazet, po kjo kërkon më tej për punë nga Ministri e Mbrojtjes. Këtë ka mund, që të hec aviacioni. Pastaj, dashuria vjen vetë, të asjel vetë profesioni. Jo, më të asjel vetë fluturimi. Tonë, të asjel vetë shoqëria. Kjo është e vërteta, s'kam shtë të themi të përë. Falem djerit. Do në dukej, do në dëshim më krenar akoma, s'kur këtë demonstrim që bënë sot të pilote huaj, Amerikan apo Turqë, se që janë ato, apo Italian, të bëjmë ne djemë tanë. Edhe djemë tanë nuk janë më pak të zotë nga ata, janë më të zotë nështë ta. Për këtë, për letë shpresojmë që të hape shkolla dhe dashuria vjen vetë. Sa më e vështirë tjetë profesioni, aq më shumë e dashuron tjetëri. Pa tjetër. Dhe ju ore, sukses edhe juve. Mirë. Po, pa tjetër. Që të bësh pilot, duhet të kesh dy gjëra, si që thonë specialistë aviacionit, duhet të jesh edhe trim, duhet të jesh edhe i mençur.
vetjes pa tjetër. Edhe një aviacion izraelit thonë, të vish pilot duhet t'jesh i miri të gjithave. Le shpreson që mesazhet tuaja do merren nga brezi i ri. Në fakt si Dorela, siç mund ta shihni, zhurma avionëve për këtë ish pilot është një melodi. Emocion më vete, po pra po, e dëgjova me vëmendje. Shiko Andrea, në çdo moment që ti do ja dalësh të më gjesh një nga zonjat që do punojnë në bazën ajrore të NATO-s, mund të kërkosh të lidhemi përsëri bashk. Po duhet gjesh një zonjë, se më ke gjetur vetëm zotrinj ose veteran ose aktual. Në çdo moment kërko linjën dhe lidhemi përsëri bashk. Mirë. Nga baza aerore e NATO-s për cilën do flasim në vijim të programit, por edhe detaje interesante që Andrea do mund të na përcjellë gjatë ditës sot prej aty, do të ndalemi në një çështje tjetër. Sot e hënë ka një seancë plenare, por se si do të jetë kjo seancë, Eksiola do të na japë më tepër detaje. Eksiola Sheu, Eksiola të përshëndes. Çfarë pritet të ndodhë sot në parlament? Mirëdita Sidorela, teksa një pjesë e kabinetit qeveritar me në krye kryeministrin Rama dhe deputetët socialist kanë qenë paraditën e sotme në bazën e NATO-s në Kuçovë, e cila është inauguruar, ata pasdite do t'i drejtohen sallës seancave plenare pasi pasjavës së gjelbër, ku deputetët kanë qenë në elektoratin e tyre për të marrë të gjitha shqetësimet dhe t'i adresuar në një seancë të posaçme. Pikërisht ditën e sotme në orën 17:00 për rreth 4 orë do të kenë mundësi që të diskutojnë se kjo do të ndodhë për shqetësimet e qytetarëve. Gjatë muajve të fundit jemi mësuar tani më me skenarin e njëjtë nga ana e rithemelimit në Partinë Demokratike apo grupit parlamentar të kësaj force politike, e cila bllokon seancat plenare për shkak të mosplotësimit të kërkesave të tyre sa i takon ngritjes komisioneve hetimore apo komisionit posaçëm të reformës zgjedhore, ndryshimin e përbërjes mes të cilëve edhe bashkëkryetarin e këtij komisioni. Seanca do të nisë në orën 17:00, ndërsa nuk priten surpriza, pasi ajo pritet zgjas vetëm pak minuta për shkak të skenarit opozitës, i cili vijon të jetë i njëjtë, sa i takon përjashtimeve, i vetmi deputet i Partisë Demokratike, i cili nuk do të ketë mundësi që të marrë pjesë ditën e sotme, është Edi Paloka, i cili javë më parë është përjashtuar nga sekretariati i etikës me 40 ditë dhe kjo kohë ende nuk ka skaduar për pjesëmarrjen e tij fizike në seancat plenare apo në komisionet parlamentare, për shkak se do gjithë rregullore në kuvendin, ndërsa pjesa tjetër fillimisht në 16:30 do të grumbullohet në selinë e Partisë Demokratike e më pas së bashku me në krye Gazmend Bardhin si kreu i grupit parlamentar do t'i drejtohen seancës plenare. Pritet që në këtë seancë të jetë i pranishëm kryeministri Rama, ndërsa skenari do t'jetë siç përmenda i njëjtë, duke zgjatur vetëm pak minuta. Në fakt, nesër është një ditë e rëndësishme për Partinë Demokratike, pasi pasdite do të ketë mbledhjen e Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike. Fokusi do të jenë ndryshimet në statutin e kësaj force politike për t'i dhënë Gazmend Bardhi dhe të tijve, pra deputetëve të tjerë, poste partiake. Si kryetari i grupit parlamentar, Gazmend Bardhi pritet me këto ndryshime statutore të marrë postin edhe të nënkryetarit Partisë Demokratike, apo Agron Gjekmarkaj, si nënkryetari kuvendit, pritet të marrë postin sërish të nënkryetarit të kuvendit, ndërsa pjesa tjetër e deputetëve pritet që t'jenë pjesë e kryesisë të Partisë Demokratike. Faleminderit, Eksiola. Në gjykatën e posaçme u mbajt sot në fakt seanca për ish kryeministrin Sali Berisha dhe fill pas kësaj seance pati një koment nga ana e avokatëve të tij. Konkretisht zoti Genz Gjokuta i foli për mediat. Këto janë momentet e mbërritjes së tij në seancë së bashku me avokatin tjetër zotin Sokol Mëngjesi, teksa sapo ka përfunduar gjithçka, i është shfaqur përpara gazetarëve dhe kolegu Eni Ferhati do të na jap detajet se çfarë ndodhi sot. Është shtyr për një datë tjetër seanca për Berishën apo jo? Sa ndikoi mungesa e tij? Ishte ky faktori kryesor? Përshëndetje, Sidorela, seanca në fakt është shtyrë për më datën 8 mars, ditën e sotme. Avokatët e zotit Berisha u paraqiten pa pranin fakt të personit të mbrojtur prej tyre, ku kërkohet revokimi i masës së sigurisë arrest me burg vendosur prej datës 30 dhjetor të vitit të kaluar për zotin Berisha, i cili nga kjo datë mbahet i izoluar në banesën e tij në rrugën Mustafa Matohiti. Ndërkohë që sipas avokatëve shtyrja e seancës është një veprim i agjendës për të djegur mandatin si deputet të zotit Berisha, gjykata e posaçme ka një tjetër variant në një njoftim për mediat. Gjyqtarja Irena Gjoka lajmëron se shkak për shtyrjen
e kësaj seance për më datën 8 mars është bër refuzimi i firmosjes së Maris Djeni pikërisht nga zoti Berisha në bazë të materialit të ardhur nga komisariati numër 1 ku agentët e policisë pikërisht kanë ngritur në banesën e zotit Berisha për ta njoftuar mbi seancën e sotme, por nga ana tjetër avokatët kanë pretenduar që ishin të gjitha kushtet që seanca të vijonte për shkak se ai ka marrë Djeni, kjo e konfirmuar nëpërmjet avokatëve. Nga ana tjetër zoti Genzi Gjokutaj, avokati një nga avokatët e zotit Berisha, konfirmoi që ata do të kërkojnë sërish për jashtimin e gjyqtares Irena Gjoka, një kërkesë që e kanë bërë vazhdimisht që në fillim të këtij procesi, por dhe gjatë ndryshimit të masës së sigurisë nga detyrim paraqitje në arrest shtëpie për zotin Berisha, pasi sipas tyre kjo gjyqtare është në papajtueshmëri dhe konflikt interesi për të shqyrtuar këtë çështje, pasi ajo është përjashtuar nga zoti Berisha nga sistemi në vitin 1996 kur zoti Berisha në cilësinë e presidentit të Republikës drejtonte edhe Këshillin e Lartë të Drejtësisë së Kosovës. Sa vjen të dëgjova teksa flisje me zotin Gjokutaj dhe pyete dhe i the çfarë ka të re për zonjën Irena Gjoka, dhe ai e la të hapur mundësinë që do ketë fakte në ditët në vijim që do dalin dhe do ta pengojnë që ajo të jetë gjyqtarja kësaj çështje. Në mos gaboj, unë kështu e kuptova. Po, pikërisht, në fakt avokatët e zotit Berisha, ashtu si edhe në fakt avokatët e zotit Beljeri në një tjetër proces kanë lajmëruar që do të nxjerrin disa dhëna lidhur me palishmërinë e gjyqtares Irena Gjoka, por mbetet për të parë se kush do të jetë ky fakt i ri i cili sipas tyre kompromenton pikërisht rolin dhe funksionin e gjyqtares. Nga ana tjetër, ditën e sotme ishte parashikuar zhvilloi edhe seanca mbi kërkesën për revokimin e masës së sigurisë arrest në shtëpi edhe të dhëndrit të zotit Berisha, e konkretisht Jamar Maltezit, seancë e cila gjithashtu u shtyp për më datën 8 mars ku do të shqyrtohet bashkarisht pikërisht me kërkesën e zotit Berisha. Nga ana tjetër, ditën e nesërme pritet të jetë një ditë e rëndësishme në gjykatën e lartë, pasi për herë të parë dosja Partizani do të mbërri pikërisht në gjykatën e lartë ku avokatët si të zotit Berisha, ashtu dhe dhëndrit e tij Amaber Maltezi, kanë depozituar rekursin mbi masat e para të vendosura nga ana e SPAK dhe gjykatës posaçme, konkretisht ajo e arrestit e detyrimit paraqitjes dhe ndalim dalje jashtë vendit për zotin Berisha dhe arrestit me burg për Amaber Maltezin, kjo mas të cilit i ndryshua nga gjykata e posaçme e apelit duke e zbutur në masën e arrestit në shtëpi, dhe këto dy kërkesa apo rekurse të Berishës dhe Maltezit do të shqyrtohen ditën e nesërme në dhomë këshillimi nga gjykata e lartë për parë nëse do të pranohen kërkesat e avokatëve të personave në hetim për dosjen e privatizimit të ish kompleksit Partizani apo do të lihen në fuqi edhe masat e marra ndaj tyre. Faleminderit Eni. Do të shkoj në Prishtinë te kolegu Kosov Gjoci, një lajm që është duke u komentuar gjërësisht ka të bëjë me Rusinë. Gjoci, të përshëndes. Rusia ka lëshuar urdhër arreste për tre pjesëtar të policisë së Kosovës dhe kërkon ndihmën e Interpolit. Çfarë ka ndodhur konkretisht? Pse? Për atë sa kemi arritur të kuptojmë, Zidrela, bëhet fjalë për fletë arreste që janë lëshuar ndaj tre pjesëtarëve të policisë në mesin e tyre, pra një nga emrat që veç është marrë, domethënë është marrë vesh edhe është bërë publik tani sepse është përmendur edhe nga vetë Zoti Esla, ministri i punëve të brendshme, pra është Besart Ahmeti, drejtuesi i njësive speciale të policisë së Kosovës. Në bazë asaj çfarë është raportuar, të paktën kryesisht duke u bazuar në burime, bëhet fjalë për fletë arreste ndaj tre pjesëtarëve të policisë, cilët kanë qenë pjesë e aksioneve të ndryshme në vite me radhë, po them, në pjesën veriore të Kosovës, që realisht pak a shumë ka ndodhur, nëse kemi parasysh, ka ndodhur disa muaj edhe pas asaj çfarë ka ndodhur në Banjsk pra 24 shtatori, ku normalisht kjo njësi dhe pjesëtarët e saj kanë qenë komplet të përfshirë, pra kanë mbartur, po them, barën kryesore të asaj çfarë ka ndodhur me 24 shtator, dhe besoj që pak a shumë lidhet me këtë. Ndërkohë që kemi pas një reagim shumë të shkurt të zotit Sveç të Asidorella Sabë, kur është më jetë kohën të lutem, Gjoci, nëse mundesh, për para përgjigjes që ka dhënë për ju mediat, zotit Sveçra ka deklaruar se është informuar zyrtarisht për flet arrestin. E ndjekim pak shkurt? Ti të lutem, më njofto pak cili ishte komenti që bëri zotit Sveçra? Si që ishin edhe përgjigjen e ka dhënë duke vrapuar, nuk e dini se nuk donte parim ta komentonte fare këtë çështje, apo nuk e shifte si të rëndësishme për ta komentuar, apo ishte për ngut për shkak të punëve dhe detyrave që ai ka. Megjithatë ai tha se nuk është se priti diçka e mirë nga Rusia,
Ka përmendur pra emrin e Besar Tametit, i cili ka thënë se është mirë dhe ne e dim që është mirë dhe pak rëndësi ka se çfarë kërkon Rusia në këtë rast. Por që një farë forme, Siderela e para punës është se Zoti Sveqa ka konfirmuar pra fletë arrestet, sepse si duket, Ministria Punëve të Brendshme të Kosovës është njoftuar nga Interpoli për një kërkesë të tillë të Rusisë. Dhe paka shumë për ato çfarë është thënë pakten që kryesisht lidhen me punën dhe po them aksionet që këta persona kanë pasur ose kanë ndërmarr në vitet me radhë në veriun e Kosovës, sepse ta zëm rasti i komandantit të njësive speciale Besar Tameti, ai është pjesëtar i policisë së Kosovës që nga viti 2001, pra që nga pas lufta parimisht i bie jetë pjesë e këtyre kësaj force dhe normalisht i ka qenë ndoshta një nga personat që mund të ketë pasur më së shumti dhe më së shpeshti punë në pjesën veriore të Kosovës që nga pas lufta e tutje. Kështu që paka shumë nuk dëgjohet shumë mirë për gjigja Zotit Svesla, por nuk duket se kanë marrë me një shqetësim të madh si Dorela në bazë asaj çfarë pam edhe nga mënyra se si e komentoi Zoti Svesla gjithë këtë. Të falenderoj shumë Gjocin. Në fakt ministri i Punëve të Brendshme Xhelal Zveçla e deklaroi ashtu siç tha kolegu Gjoci se është informuar zyrtarisht për fletë arrestin ndërkombëtar ndaj komandantit të njësisë speciale Besar Tahmeti. Ministri i Punëve të Brendshme Zveçla deklaroi se është njoftuar zyrtarisht për fletë arrestin ndërkombëtar ndaj komandantit të njësisë speciale. Ditëve të fundit është raportuar se Rusia ka lëshuar fletë arreste ndërkombëtare për disa zyrtar të njësisë elitë të policisë së Kosovës. Zveçla ka thënë se nga Rusia nuk pritet asgjë e mirë. Por, si që shprehur ai, kjo nuk është një breng asetia dhe as e Ahmetit, pra nuk është një problem i tyre. Prej Rusisë nuk pritet asgjë e mirë. Besarti është mirë, e dim, e kemi informatën zyrtare, por nuk është as brenga e imja e as e Besartit, ka deklaruar Sveçla. Me lëshimin e këtij urdhër arresti, Rusia ka kërkuar nga këta zyrtar policor kosovar të futen në listën e kërkimit të Interpolit. Mirë. Do doja në fakt të ndalesha në një situatë krejt tjetër dhe mjaft interesante, shumë shkurt do të kemi një lidhje direkte me kolegun Teodor Gjerga, i cili ndodhet në një familje shkodrane që pas rrëzimit të komunizmit ka ruajtur për 33 vite mekanizmin e orës së vjetër të qytetit të Shkodrës në kullën e një pallati 6 katësh. Mekanizmi mbi 120 vjeçar i Sahatit ishte akoma aty, fal zonjës Kuraj dhe zonjës Suzana, familjes Kuraj dhe zonjës Suzana. Unë kam në këto qaste në atë familje Teodorin. Teodor, të përshëndes, jam shumë kurioze për arsyet që e kanë bërë këtë familje të tregojnë aq fanatik ndaj kësaj ore që tani është në duart e shtetit shqiptar. Përshëndes, Sidorela, në fakt ndohem në familjen Kuraj dhe pranë me është zonja Suzana Kuraj, e cila do në tregoj ato detaje të cilat e kanë shëqëruar gjatë këtyre viteve dherë në momentin e sotën. Pra që nga viti 1986, ku është vendosur Sahati në bashkë me ndërtimin e kësaj ndërtese, dhe cilat janë ato etapat të cilat e kanë shëqëruar, dhe kanë bërë që të ruajnë me aq fanatizëm deri në ditët e sotme, ku të mos harrojmë Shkoda ka përjetuar një periudhë mjaft të vështirë, siç ka qenë viti 1997, ku pjesa më e madhe e objekteve u shkatruan dhe u volën. Ndërsa ky objekt, mekanizmi i këtij sahati ka arritur të shëtruhet deri në ditët e sotme dhe tashmë është bërë pjesë e muzeut historik të Shkodrës dhe shumë shpejt do të ekspozohet edhe për publikun. Atëherë zonja Kuraj, faleminderit që sot me ne në Euronews Albania. Do të na tregosh pak si ka qenë historia kur vendos sahati në këtë godinë, çfarë mbani mend nga ajo kohë? Pavarësisht se kohë largët. Në atë kohë, kurdisja e sahatit e bënte një në katë pestë, i thonë Naim Kotri. A kupton? Edhe shumë vite e ka kurdisur, deri sa filloi lufta këtu që masa saj pastaj më meti Qelsi mua, se thanë që vetëm katit gjasht, du t'ja lëmë Qilcin. Kupton? Edhe t'u ne lëmë Qilcin e, unë për vedi nuk kam hypa si herë, se fillun me zgjeru koridoret. Kupton? E që i kanë sjellë muret, më këtej hoqën derën. Prej këtu, edhe vun shkallët me hypa tje. Për të kurdis, nuk u kurdis ma. Se filloj me undrysh, se sa ka qenë e mirë, e re, ajo është kurdisur, nga Naim Kotri. Sa i rëndësishëm është ai objekt për identitetin e kësaj lagje, por edhe për qytetin e Shkodrës? Jo vetëm për këtë lagje, po gjatë verës unë dal në balkon, shikoj edhe njerëz
që kalojnë poshtë e lartë, kalojnë edhe të huj, edhe mund rrinë karrige aty, shikoj, tanë njerëzit shikojnë lartë të Sahati, edhe Alamet Sahati, Alamet Shkodre, që ka filluar me lulzue, me dalë nga situata e zymt, a kupton, mos i shkruj këtu. Jemi live, po? E, edhe ashtu regullu, një Sahat, para dy vjetësh, patar në Berac. Edhe ai meresh me këto gjërat antike, kupton? Edhe unë kisha cilësin. Më thot, po të bezdistot, më than që e keti cilësin. Po i thash. Tha dona me hyp me pa. Hypën, pan, i them unë, Alamet Shkodre, mos me pas një Sahat, edhe që duket nga gjithanët, edhe biles me e ba dhe matë bukur dhe me drita. Që ta mam me lulzu për smari. Ju e një e apasionuar besoj pas sahateve. Unë i kam marak sahatat. Nuk e di. Na thuaj pak të lutem, nëse mundet zënja të na tregoj se si u bë kontakti me drejtuesit e bashkis dhe si u ndje që ja morën pasaj orën që kishtë ruajtur 33 vite. Apartamenti e kena ruajtur edhe derë po është kena vënë si e si që mos hypi njërin të ratë, se kanë dash me hyp, me automatik, kur bërë lufta, po kupton që u bëhe luftë. Po, ne e kena ruajtur. Me pyesin nga studia, si e bë mundur kontakti me bashkinë e Shkodrës për të bërt mundur edhe dorëzimin e këti mekanizmi dhe më pas e restaurimin? Ka qenë bashkia që është interesuar pra njësh për të bërt mundur për të rritur? Ka qenë Kyberaci. Kyberaci tha, i tha shumë tale amanet, me që ti je Berac, ti je Jabanxhi, unë jam Jabanxhi, kam qef këtë sahat, me regullu. Jo për mu. A kupton? Se dikur, kur ka qenë me këtu litare, e ka bë një farë zhurme, dhe unë atë zhurme kam bi kokë. Ok. A kupton? Tik, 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 po prap isha mësuar me atë tik-tiken. Ndihesh emocionuar sot? Sot njihem kaq. Ka shënever, ka shënever, kur e kanë marë, ja ka qenë dhe shok, kur e kanë marë ata, u knaqa, a thupë e regulojnë, edhe prap jam tension, a thupë e regulojnë, veç fjallën ma ka dhanë, që do t'a bëj me drita, kur dalish në balkon, ta shikosh sa hatin, për qefin ta. Ok. Jam marë klijet e sa hatët. Perfekt. Flet më shumë pasion. Kjo orë në fakt është edhe duke u pasuruar në këto çaste. Faleminderit regjia, edhe në pamje kryesore ku duket se do të marr vëmendjen e qytetit të Shkodrës dhe fal kësaj familjeve që e ka ruajtur me fanatizëm për 33 vite, do të vendoset në një zonë të rëndësishme ku edhe është rregulluar dhe që sigurisht troqë i vëmendjen fakt edhe në media, pa shkudo që ishte shpërndarë sidomos mëngjesin e sotëm, vendosja e kësaj ore. Faleminderit shumë Teodor për bisedën me zonjën Kurraj që ishte treguar dhe fanatike për ta ruajtur këtë orë. Faleminderit.